Okej, folks. Ja ku erdhëm prapë. Me këngën tjetër. Again, bro. Pra bëjmë për herë të pestë këngë. Sa për shaka, edhe pa që të gjërë, s'ka shanse. S'para e bim të lëvizjen, a ke parasysh? HB Everyday ka dalë dje dark. Kisha kam çfarë tekstin përmendesh. Jo, të bëj shaka se tenton ta bërim një herë para kësaj, para 2 minutash domethënë. Po nuk vajti si Si zakonisht. Ju nuk i dim vuajtjet, ju nuk i dini valla. E di ça? Hapim një ta shpjegojmë me që kështu. Hapim një kështu. Se na një herë nuk e nxjerrim na një këngë ne për Shiko le jo se nuk i bëjmë, jo se nuk i bëjmë, po. Jo, po ti për për çka kam llafin? Për çka? E kam llafin për të gjithë ata që nuk bëjnë sub, që nuk e bëjnë atë. Po pra, sillin ters. Nuk e bëjnë valla. Edhe na prishin këngë. Edhe kush e di se sa këngë ne i bëjmë, nuk dalin fare. E thotë ne për komente, po unë komentova 5 herë valla. Nuk e morë dot mundimin ti ta bëje. Ne e kemi bërë atë 3 herë, 3 herë na ka bllokuar. Edhe ti që po e kërkon as nuk je sub. Kështu që imagjinoni. I bëni vetë kalkulimet. Anyway, Albanians Every Day ka një ditë që ka dalë, më pak ndoshta ka 20 orë diçka e tillë. Po pa humbur shumë kohë, 2 minuta 20 sekonda shumë fresh, është fresh. Është fresh bro. Fire track. Makina sportive Ti thu para kalo Jeta në rreziko Kur jemi mos e ndire. Se kemi frikë të ndalojmë. Kemi frikë të, të marrim frymë valla. More një herë pultin ky, pash një herë drejtë dhe thash unë valla vetëm mos e kap o bish. Vajtëm të ndaloja muzikën ti thosha mos e kap atë, po thash prisë do na ngeci edhe kjo, se është bërë dramatike valla. Në zemër je katile Vecia të eksito Sa mirë e rrotullo Trupin si latine. I got sheepers making pounds every day, boy. I got bitches all around, si ku playboy. No, this shit is real life, nuk ka game boy. Prap rrezikojmë, shqipe na nuk jena njësoj. Ain't nobody realer. Sa shpejt futet në këngë ai video, do ta ndaloj valla. S'kemi çfarë bëjmë. Vinci nuk është për refrene bro. Sa shpejt futet direkt në muzikë, direkt në full speed. S'ka, nuk e mendoj se kanë bërë ndonjëherë kur ndonjë këngë që ka qenë Vinci të bënte refrenin edhe ai bënte pjesën rap. Jo, asnjëherë, asnjëherë. Asnjëherë, është e kundërta. Fare, fare. Është e kundërta gjithmonë. Refrenet gjithmonë i ka bërë Sterti, historikisht, me sa di unë. Ashtu e kanë gjetë mirë ato. Po ashtu shkojnë domethënë. Po. Yeah, man. Free my brothers killer. Rruga si kur jungle, my sheep is young gorillas. Pull up in a stolen whip with my nigga Bricka. Empty out the loaded clip, mjeti bira bira. Pena si latina, sillet në për villa. I thëm bjeri shoqe, bëjmë një party të pishina. I come with my bros e kalem natën si kur filma. When we pull up on the roads, këtë djegim si benzina. Makina sportive Ti thu para kalo Jeta në rreziko Kur jemi mos e ndire Në zemër je katile Vecia të eksito Sa mirë e rrotullo Trupin si latine. S'ka i njetro, ecim drejt bro. To se din qa i kap when I let go. Kena pi jena Ndalojmë, fuck it, man. Inshallah sample këngë. Për Elizabetën. Se e tash, e tash. Se prandaj do thoja na një herë, se do thoni ju s'bëni shumë reaction në për muzikë, ndoshta shumë komente, po ta ndalojmë 100 herë ne del video. Da, dalin problemet teknike. Nuk e di po i keni parë në na një video kështu, Po bile s'po ta themi ndoshta është nga njëri po që i merr ka, vesh. besoj i kanë, po na ndihmon do ta njeri. Po ti shkoni në një video, bllokohet vetëm video e muzikës, jo video jon. Thjesht bllokohet imazhi, kënga s'e bllokohet imazhi. Po, kënga e parë bllokohet imazhi, edhe këtë gjë e kemi provuar me telefona, me tablet, me Në çdo gjë. me shumë aparate ndryshme valla, edhe ndodhte gjithë edhe kohët e fundit. Ka një ekspert në këto. Kështu që po kanë një hacker të vogël aty. Na e thoni në për komente, na kontakton privat, ta zgjidhim të allo valla se lam lesht. Top jena ghetto Kena pi, jena flok, jena mento. Se na vina Moskon, situatën kontroll. Tu pi kali non stop, everything is lock off. Rina gati gunshot, nuk e di ku jam sot. Tu lëviz për çdo dit, nuk e di kur është boll. Jena superfly, international. Fluturime si për neve, as kur sa më nalt. Oh my brothers are the hardest city animals. As një sa normal, tu lëviz kriminal. Makina sportive Ti thu para kalo Jeta në rreziko. mu se ndire. Në zemër je katile. Vecia të eksito. Sa mire rrotullo. Trupin si latire. Kjo biti. Nice, e? Biti që ka gjithmonë nice ato. La banca, çaj. La banka. E jo. Shumë e shkurtër kënga. Ej, 2 minuta, po, 2 minuta. Ishte shumë e shkurtër valla, po e kishte atë, çfarë do të kishte do Ishte e vogël, vogël, po e bë të madh. No, themi atë që është, domethënë se di, nuk e di valla, po kur vjen puna te Albanians, domethënë është sikur të pëlqen kënga akoma pa dëgjuar, nuk e di si ta them. Po gjithmonë kanë një njëjtin stil pak a shumë, edhe E ndryshojnë, vetëm që kur është tipo këngë beari, e bëjmë si unë këtë lloj këngë që ka një vibe ndryshe. Pastaj e kthejnë, bën terrorista. Po prapë jo, se ai Vinci gjithmonë ashtu. Vinci nuk e ndryshon dot valla. Vinci edhe kur është që flasin për plazhe për kështu e ka mendjen HB. Prandaj edhe ka lezet valla. Vinci edhe po të jetë në një këngë për dasma kështu prap. I'm gonna shoot you. E mban gjithmonë atë gishtin gati kështu, ka shumë qejf atë simbolin e pistoletës. Po që Stealth, Vince, Albanians, Vinci për mendimin tim unë e kam qejf si në të dy ata e kam më shumë qejf Vincin, edhe që ai tjetri është Se di, e kam qejf të dy, edhe ai tjetri është chill është. Po, e di se i shkon o vlla. E kam thënë në shumë video, po i shkon, Vincit i shkon fiks edhe mënyra se si këndon i shkon o vlla. E nuk e imagjinon dot që të këndojnë ndryshe. Po që atë problemi që tham që parë, që na ngec video, andej këtej, edhe vazhdon muzika poshtë, edhe nuk i dhet video, edhe pastaj shkruan ti në komente pse se bëre, na kontakton në Instagram o vlla ti nëse e ke idenë se qysh tek bëhet ajo lëvizje, e ta zgjedhim. Që të vinë më shumë video. Për shembull dje, do ishte bërë një Don John. Do ishte Nuk u bë Don Johni. Jo, u bë, po U bë domethënë, po nuk u bë, nuk përfundoi atë ku do të përfundonte. E humbëm kohën, e rrëgjom gjithë ato që mund të energjinë, që ku di unë, vullnetin e njërin e tjetrën, po që nuk vajti. Kështu që, s'kemi çaj. Po doni të dini këngën e radhës, që bëhet në bazë të komenteve që ju shkruani, e gjeni në Instagram. Do të thënë, ndodh story që tregon se cila këngë do bëhet reaction para se të bëhet reaction apo jo. Të filloj komentet pastaj. Kush kënga? Kështu që janë të gjitha të lidhura me njëra tjetrën. Kështu që support A ndiqni? Kudo, Subscribe, edhe subscribe te kanali, shumë e mos sheni me rëndësishme. komente atje. Çfarë do që tjetë. Po, edhe ne Thjesht shihemi komentoni. tjetër.